Mi grupit parlamentar, sepse tashmë ne kemi qartë që jemi si ushtarë që nuk mund të kthehemi pa fituar. Vendosëm që ishim ne që duhet përballeshim me padrejtinë dhe pas nesh do të vinin qytetarët, por ishte insistimi i Zotit Saljani, i cili nuk desh ta përfshinte grupin një përballje të tillë, por desh të rrinte qendrimit të tij publik i bindur që nuk ka frikë nga përsekutimi, që nuk ka frikë nga burgu, që nuk ka frikë nga prangat. Një grupi vetëti u përfshihet në një reagim. Grupi përfshihet, por ne në fund nuk dilim dot kundër vullnetit të Saljanit, i cili vendosi mos ta po, e kërkoi me forcë, unë duhet të rri qendrimit tim publik dhe do ta vuaj padrejtinë në emër të vërtetës, në emër të betejës që kam bërë, për cilën kam humbur lirinë. Dhe siç u thash kur u takuam, ai e humbi lirinë për të vërtetën. Nena bie barra historike që për të vërtetën t'i kthejmë lirinë atij dhe çdo shqiptari që don të jetojë në këtë vend dhe nuk sheh emigracionin si rrugën e shpëtimit. Dakor, Partia Demokratike në fakt i kishte anoncuar protestat, kishte folur për protestë kombëtare, për protesta kapilare dhe kjo përpara se të ndodhte edhe pjesa e Saljanit. Pra, pjesa e protestave nuk ndryshon. Çfarë do të sjellë ndryshe kjo protestë, zoti Gjekmarkaj, nga e sa ju keni biseduar, jeni organizuar, keni folur ndër ju, dhe me çfarë mesazhi do t'i drejtoheni qytetarëve, çfarë do të kërkoni me këtë protestë? Ku artikulohet nga ju edhe mosbindja civile, kur flas ju, flas për opozitën. Opozita hyn në një stin protestash të domosdoshme, kreative do të thoja. Do të ketë varietet protestash. Ndoshta është pak shpejt, sepse janë në fazën e ideve, se si do t'jenë në ku e qysh do të realizohen ato, ato ka një synim të vetëm. Kthimin e zgjedhjeve të lira të ndershme në Shqipëri, të cilat nuk bëhen dot tashmë me këtë qeveri të drejtuar nga Edi Rama, me pa tjetër, Shqipëria ka nevoj pas 12 vitesh të ketë një qeveri teknike, sepse nuk jemi ne që i kemi vjedhur zgjedhjet në 2017, nuk jemi ne që kemi vërë aleancën e cilpsira në 2013, nuk jemi ne që në 2021 kemi futur duart me bandat në përmjet sistemeve që tashmë janë zbuluar në Belgjikë dhe në Francë nga përgjimet. Nuk jemi ne që i kemi varfruar shqiptare që nuk ju ngrejmë pensionin dhe nuk kryqojmë ilaçet e onkologjiku. Ne jemi, pse jo sot, zëri vetëm i vërtet në Shqipëri. Jemi ata që po përsekutohemi për këtë. Jemi ata që kemi psuar, dhe të themi padrejtisht, duart për ta futur në konflikt dhe për ta përçarë opozitën dhe këtë kemi të ikaluar dhe kemi dalë me sukses, dhe jemi të vetmit, ndoshta që mund t'i kthejmë sot Shqipërisë normalitetin, garancitë kushtetuese, garancitë demokratike, duke bërë këtë betejë që sapo ka filluar. Ju përmendët qeverinë teknike. Kur flasim për kërkesa, flasim edhe për pritshmëritë një përgjigje reale të asaj çka ju kërkoni. Pra, sa realisht mund të ndodhë? Ju thoni qeveri teknike, po sa realisht ndodh qeveria teknike në këto kushte? Duket gati-gati e pamundur apo jo? Një sida ne kemi në dorë një përpjekje, e cila duhet të jetë maksimale, duhet të jetë e përditshme. Duhet të jetë me dhe për qytetarët. Sigurisht ne nuk kemi një paketë magjike. Edi Rama, nëse ka një ndërgjegje intelektuale dhe politike, do ta kishte bërë me kohë, ti kishte dhënë vendit të bëjmë mund zgjedhjet e lira dhe të pakontestuara. Ai nuk e ka bërë këtë. Tani është detyra jonë që të bindim shqiptarët se çfarë po ndodh, pse duhet. Sigurisht ata kanë një laborator të vetin, se cili qytetar shqiptar, i majt apo i djathtë qoftë, dhe ai e sheh se në çfarë derexheje është kapi institucioneve. Shqipëria sot s'ka president republike. Për te individit që merr rrogën atje. Shqipëria nuk ka parlament, sepse nuk ka rregullore parlamenti, nuk respektohet opozita, gjysma tjetër e tij. Shqipëria nuk ka institucione të pavarura. Shqipëria ka vetëm skandale që i prodhon në shumë mizë dhe kudo. Shqipëria ka vjellje. Nuk vjellim ne, vjellin këta. Nuk kemi ne në pushtet për 12 vite, janë ata. Duhet ta kuptojnë shqiptarët këtë. Nuk po përsekutohet majoranca, po tentohet të zhbehet opozita. Edhe pse ndodh kjo? Pse gjitha fajet opozitës u grumbulluan në vitin elektoral? Kjo të letë kuptosh e drejtësia është palë, po trukon zgjedhjet për llogaritë e Partisë Socialiste dhe të kryeministrit Edi Rama. A keni ju strategjinë e duhur, zoti Gjekmarkaj, për të mobilizuar qytetarët në këto protesta që thoni se ka vënë